Shoqëria Rajonale Ujësjellës Kanalizime Durrës njofton se mëngjesin e sotëm në linjën e pranimit të impiantit të trajtimit të ujrave të ndotura në Shën Vlash është konstatuar ndotje e lartë mjedisore. Mbetje të shumta me bazë hidrokarbure kanë lëvizur nëpërmjet kanalizimeve të ujrave të ndotura të qytetit, duke përfunduar tek impianti i trajtimeve. Kjo ndotje është e përmasave shumë të mëdha dhe ka shkaktuar dëmtim te disa pajisje të impiantit. Në kushtet të tilla, puna në impiant është ndërprerë deri në pastrimin e plot të këtyre mbetjeve. Mendohet se sasia e mbetjeve të tilla është hedhur në kanalizimet e zonës së plazhit, pranë stacionit të pompimit numër 6 dhe më pas ka harru te stacioni fundor numër 9 dhe në vijim në atë të Shën Vlashit. Për këtë arsye është njoftuar Agjësia Kombëtare e Mjedisit dhe Policia e Shtetit për këtë ngjarje. Pranë impiantit kanë ardhur inspektorët të këtyre institucioneve, të cilët kanë parë shkallën e ndotjes dhe kanë bërë akt konstatime të shoqëruara me foto për të vazhduar procedurat e mëtejshme. Ka pasur dhe në të kaluarën ndotje të tilla mjedisore, por jo në përmasa të tilla si kjo e sotme. Kërkohet nga instancat përkatëse gjetja e autorëve që kanë shkaktuar këtë ndotje me pasoja të mëdha për impiantin dhe ekosistemin e zonës. Në lidhje me këtë ndotje ka folur dhe drejtori i impiantit Olti Kraceni. Puna parë që kemi bërë, kemi njoftuar inspektoriatin IKMT-n, kemi njoftuar Agjencinë Kombëtare të Mjedisit, Agjencinë Rajonale të Mjedisit, gjithashtu dhe edhe Policinë e Shtetit, sepse është kemi të bëjmë pikërisht me një situatë jashtëzakonisht të nderë, sidomos për Mjedisin dhe për jemi para një fakti që themi impakti kryesor në fjalë shkon në Mjedisë dhe në popullsi është jashtëzakonisht i madh. Pa përmendur pjesën e impiantit që është i kosto një dëm jashtëzakonisht i madh si bot impiantit tonë, si nga ana elektromekanike, por edhe nga ana biologjike, pra trajtimi i ujrave të zeza. Është dëm jashtëzakonisht i madh. Duke punuar impianti? Impianti aktualisht është ndaluar, sepse situata do të agravohej nëse impianti do të ishte akoma në funksion, por pikërisht është ndaluar gjithashtu puna në stacionet e tjera, për të arritur ta pastrojmë sa të kemi mundësi dhe ta futë tërë infuzion për sërim punë. Dëmat akoma nuk janë përcaktuar eksaktësisht në dinë shmas janë, por jemi në verifikime sipër për të rikthyer situatën në vendin kryesor. Kemi pasur vazhdimisht ndotje, prurje anormale themi, që quajmë në gjuhën tonë, janë analizuar, por jo në këtë masë si ditën e sotshme. Pra jemi në përmasa e zonisht më dha.